Gjermania ka propozuar një qasje të re për të përshpejtuar procesin e integrimit të vendeve kandidate në Bashkimin Evropian, me fokus të veçantë të Ballkanit Perëndimor, përfshirë Shqipërinë dhe Ukrainën. Në një letër drejtuar liderëve të BE-s, kancelari Friedrich Merz thekson se vendet e rajonit duhet të kenë perspektivë të qartë antarësimi dhe se procesi aktual mund të shoqërohet me hapa më të shpejtë dhe më fleksibël. Ai propozon që vendet e Ballkanit Perëndimor, si dhe Moldavia, të kenë akses më të gjerë në tregun e brendshëm evropian dhe një rol më të afërt në proceset e vendimmarrëse të Bashkimit Evropian. Sipas tij, mund të shqyrtohet dhënia e statusit të vëzhguesit në institucionet e BE-s për këto vende, si dhe organizimi i seancave të përbashkëta me Komisionin dhe Parlamentin Evropian për çështje që lidhen drejt për drejt me rajonin. Në të njëjtën kohë, Merz ka propozuar edhe një zgjidhje të re për Ukrainën, duke sugjeruar krijimin e statusit të antarit të asociuar në BE. Ky status do t'i lejonte Ukrainës pjesëmarrje në samite dhe takime ministrore, por pa të drejtë vote. Ai gjithashtu bën thirrje që vendet antare të BE-s të forcojnë angazhimet për mbështetjet në ndërsjellje ndaj Ukrainës, duke rritur garancitë e sigurisë për Kievin në kushtet e luftës së vazhdueshme. Propozimi i Berlinit shihet si një përpjekje për të gjetur rrugë alternative për integrimin evropian, në një kohë kur procesi i zgjerimit të BE-s po përballet me sfida politike dhe burokratike.